informacion e shke përse përket ditëve të fundit? Për momentin, gjërat janë qetë, por nuk do thot që kjo qetësi tjetë, do më thonë është një lë qetësi e vrastare që mund temi. Sepse nga momentin, moment atje mund të plasi një gjë që mund tjetë edhe, ndoshtë edhe me viktima më shumë se sa ka pasur. Badje, para pak orësh, është mbajtur edhe një tip mbledhje e Këshillit Sigurisë Kombëtare në pjesën e Serbisë, që nuk di se çfarë është thonë, por e kanë cilësuar vatrën më të nxehtë se në Bosnjë, kur ka ndodhur në vitin 1995 atje, si luftë. Në rastin konkret, pavarësisht pjesës që politika e Serbisë insiston gjoja për të ulur gjakrat, mirë po kjo gjë nga Kurti është thënë, është ngritur edhe një lloj alarmi nga ana vetë kryeministrit të Kosovës, i cili ka deklaruar se situata në Kosovë është shumë delikate. Natyrisht që situata është delikate, por në këtë pjesë ka ndikim edhe faktori ndërkombëtar, duke pasur parasysh se në ngjarjet e fundit që ndodhën ku ngeli i vrarë edhe një polici i forcave të policisë Kosovës, akoma nuk është marrë asnjë lloj mase kundrejt Serbisë. Edhe Vučić ka thënë dhe ka garantuar popullin e tij që nuk do të ketë sankcione mbi gjitha. Po, në deklaratën e tij dje në një televizion të Serbisë ka deklaruar se nuk do të ketë. Ajo siguri e tij pak më frikson mua sepse mua dhe gjithë popullin e Kosovës, sepse kjo lojë e Bashkimit Evropian duke dhënë garancitë e tilla për të mos i vënë sankcione. Ti thua që ka garanci për derisa i thot kështu. Nuk mund të jetë aq shumë i sigurt sepse ajo gjë duke pasur parasysh se po kërkon edhe zgjedhje të parakoshme në Serbi, një deklaratë e tillë do t'i kthejë në bumerang pastaj. Nuk mund të thotë që unë këtë gjë e kam marrë të sigurt dhe nga ana tjetër t'i dali tjetër gjë nga ajo që është deklaruar, sepse Bashkimi Evropian mund t'i vendosi sankcione dhe ai pastaj të ngeli përballë popullit dhe të humbi një elektorat goxha të madh. Po ndërkohë nëse nuk do të ishte kështu për më tepër, brenda këtyre orëve, pas asaj deklarate, a do duhet të kishte një reagim nga Bashkimi Evropian për të ulur këtë garanci për shembull? Deri në këto momente që flasim kanë kaluar 24 orë. Asnjë lloj deklarate nuk është bën nga Bashkimi Evropian. Madje ai që del gjatë gjithë kohës, Peter Stano, që është zëdhënësi i Parlamentit Evropian, që del dhe deklaron për çdo lloj, edhe një deklaratën më të vogël nga ana e Parlamentit Kosovës, nëse deklarohet diçka nga qeveria e Kosovës, do dalë dhe da komentoj. Një gjë e tillë akoma nuk është komentuar. Dhe kjo gjë realisht është shumë e frikshme sepse zinxhiri i gjërave siç po shkojnë, natyrisht që Kjo prognoz, ky parashikim të qonë në një situatë të frikshme, sepse teritori i veriut Kosovës rrezikon që të kalojë në... Dalemi pas pak aty.